Dediğim gibi burada hepsi pozisyon tepreğinizde de biraz vitre. Sivin de tutunu uğrası olası sarıymenin dönü çeşit kutreydi. Kırsı çeşit. Cikolata tabi doğru da peşliği departamenti kutreyini. Tırında ne emirte pohumlu itip medat, pret, benstit, düğmeyinizde de katır, mer, resmal, küt, harcükü. Yek uzuvarı enerji kiraçı eskaytı otobretin penalin Zitje në vrasë të rënë, gazinë një katër shtatë par të edhe në njëllur me njëni 24 të kodit penat të Republikës Kosovës dhe i njëti gjykohet me dënim e burgim dhe kozgjatje prej 25 vitëve në të cilën dënim i logaritet edhe kohë e kanuar në para burgim dhe arrest për shtëpia. Obligohet i akuzuari që të paguaj shpenzimit proceduranën aqë sa do të bëhen si pas logaritës për fundimtare të kësaj gjykate, për falësat gjithësor shumën për 200 euro dhe 50 euro në emër të kompensimit të mikrimave të krimit, të gjitha këto në atat për 15 ditëve së nga dita e të të qëshmeri së këtis aqëkim. Në në kërcimin e të ndarimit të mende të rejtë. Pada e dëmtuar më ozohë të të test në regullë qërën të kompensimit, dërsa padet e pak e nashurat të ndërkëtimin dimi, kanë të drejta në tjesin e ata për 30 dhe nga dita të ndërkëtimin të po.